Shëndetësia elektronike nga vizion në realitet. Kjo është tema e takimit që u zhvillua në Durrës, gjatë të cilit u prezantuan për herë të parë sistemet dhe platformat e shëndetësisë elektronike. Në takimin e Durrësit morën pjesë edhe Milena Harito, ministre për inovacionin dhe administratën publike, si dhe Ilir Beqaj, ministër i shëndetësisë. Projekti më i ri që do të zbatohet fillimisht në Durrës si projekt pilot është ai recetës elektronike e cila do të rrisë transparencën, por edhe cilësinë e shërbimit për pacientët. Specifikisht, këtu në Durrës, ne fillojmë shumë shpejt zbatimin e përdorimit të recetës elektronike. Megjithatë, për të mos e parë vetëm recetën të shkëputur, por përgjithsisht gjithçka që kemi bërë, kryesisht në aspektin e banave, lidhet me marrëdhënien që banat kanë me mjekët, qytetarët, por edhe administrimin e sistemit tyre, do të duaj që shkurtimisht të bëjmë disa prezantime. Do të prezantojmë padyshim recetën elektronike, që është risia kryesore. Do të prezantojmë një sistem të ri të administrimit të gjithë informacionit në agjencinë kombëtare të banave. Në takim u prezantuan edhe projektet Karta e shëndetit dhe platforma i Barna. Gjithashtu, bluzat e bardha dhe specialistët e fushave të elektronikës dhe të shëndetësisë referuan mbi avantazhet e informacionit për administrimin e procesit të vendosjes në treg të barnave për monitorimin e informacionit të kujdesit shëndetësor, indikator dhe analizat, platforma i Barna, karta e shëndetit, receta elektronike e të tjerë.